Kryqëzimi i binarëve të Hekurudhës ishte pamja e fundit që pa. Rrugës për në punë në 6 të mëngjesit, Nazmi Hajzeri u godit për vdekje nga treni në Klin. 50 vjeçari nuk i mbjetoj plagave të shumta që mori, ndonëse o bën përpjekje që i njëti të mbahët gjallë. Pacienti ka pasur lëndime në disa pjesë të trupit, sidomos në pjesën e qafës dhe në këmbë. Ekipi mjekësor ka bërë ekzaminimet e nevojshme, mobilizimin e plagëve dhe ka përgatitur transferimin e tij në ÇKUK, por fatkeqësisht pacienti para nisjes ka ndruar jetë. Familjarët e të ndjerit nuk deshtën të flasin për rastin, derisa thanë se Hajzeri punonte në një furrë dhe që në mëngjes shkonte për të shpërndar bukë. E rrugën e trenit e shfrytëzojnë më të madhe banorët e këtoshëm, pasi që është më e shkurtër. U të kësaj për rrugës, ka gjashpesh, në ditje baki 3-4 herë i bi, alë 2 herë gjithë jush i bi në ditje. Në që kam përqë më shku, kësaj dhe se di treni për Prizren, veç ka përfënduë. Aksidentet e tila, këndej pari, po thuhet se janë të shpeshta. Ka nejtë karon pa heqë, a ne veç trëpo dhe treni nuk di, veç kur të nëzanë që aty, nuk di, shtirë bëllë, siguri që ashtë të i bën ka. Rastin e policiu cilësua si hetim bivdekje, dërisa trupi i viktimes u dorgua për obduksion.